A mund të flasim ne për shkaktar konkret që kanë bërë rritje në numrit të rasteve të, dhe ulljen e moshës kur flasim për impotencën? Absolutisht po. Shkaktare që zakonisht janë pjesë në momentin kur kemi një impotencë tek meshkujt, janë si shkaktar fizik, po ashtu dhe shkaktar psikologjik. Dhe tek shkaktarët fizik, flasim për gjitha problemet, gjitha sëmundjet kardiovaskulare, duke përfshirë aterosklerozën, hipertensionin, diabetin, ose problemet të ndryshme neurologjike, ose pacient që marrin ilaçe për depresion, ose ilaçe të patologjitë të ndryshme. Të gjithë kontingenti i medikamenteve psikotrope që quen, apo jo? Absolutisht, absolutisht. Pastaj kemi dhe faktor të tjerë që janë psikologjik, që janë shpeshherë është ankthi i performancës seksuale. Dhe tek meshkujt këtë gjë e vajre gjithmonë më shumë. Gjithmonë më shumë prezent. Do më thënë...